Po, vazhdojmë. Komandantin e kemi më të qetin sot. Po jo, në fakt unë nuk thash në fillim, domthonë përgjësia jam e këtu unë pak më ndryshe se më bën lajm. Unë jemi interesu, domthonë edhe mendom mendimet për qeverisjen, kritike, besa nëse ka edhe unë e prita pagimit de argument, edhe me livdu, mi adhëm dorën që kanë bën depun, unë nuk pedi, po nështa mundet në ndërkohë me tru. Unë të zashta me i, faci zashta me i thëllësi, po, që që unë e komenoj që do më thonë në qeveria nuk mohet, adi do më thonë me krasimin që i bën agimi. Do thonë, mas isa buletinit e kështu më ro. Pas isa buletinit, po, mirë, Albin Kurti. Po, qeveria, do më Albini për veriun, do më... Mas isa buletinit, Albin Kurti. Do më në... Po, që shbe pun pajtu, kjo, on pëndimi isa buletinit që i bën, adi. Adi, një njeri që ka bon shumë shka, ka shkërin këtë pasurin, jo vesh për atë pjesë Kosovës, po për Shqiptari, tash me Albinin, i cili faktikisht është të marrë me politikë ditore, ku me ngrit, do më dhonë votën edhe ku mës me ngritën, apo këto, në di. Do më dhonë, imagino ti tash, në rase shkojmë me këto që po të agimi në fushat dhe kërkojmë besimin e qytetarve, do më thonën se Albini ka bo ma shumë se, ose ma si sa buletinit, unë e menoj që kjo nuk o ndo një projekt i realizum, apo kutonë. Përpos që është një, do më zhargon tashmë i njuhur për ata të cilët mendimin kritike kanë të kufizum, dhe ju besoj këtë në fjallëve. Unë i thosha gjimit për agjysore ka ardhë për Mitrovicës. Ata tjerët që se kanë bo rrugën, jenë dëshkue, ku jonë këta, që to jonë projektet për cilët du të me folën. Ma tregoni, une nuk e thashe rasisht, mrapa ekipit të cilës i takoj edhe une, qëndrojnë veprat, qëndrojnë punët, mrapa këti ekipi që onë qeveri, përvesh lavdatave dhe fjalëve të mdhaja, patriotike në thojza, qka qëndrojnë? Pa, po, një ma ura sara dronit, ja 3 metre e ka nesh një ura, di. Veç ajo, adi. Po, sështë është, nuk o qështë. Po qeveria me qëto matët, nuk matët me lavdata, nuk matët me fjallë të mundhaja, do më e pambullis. Po tu, agimi e ofendoj edhe figurën e isa buletinit. Po jo që ofendoj, po faktikisht, është krasim tash, që që si do mos me rojtë komtarë, njës të gjallë. A i botë sa adime ka pasur një fjallë, sa e më gjallë, më sfor një fjallë të mira për mu se si dijet. Edhe në fundë... Ja, që po të epi një argument, shumë... Ajde, sa jo përdojnë, bile i shala o qashtu. Isa buletini... Një histori, jo, borë, une jemi historion vetë. Ajde ti folë për histori, po... Ajde, unë pash për do një punë qeverisë. Ndëgja, isa buletini me luftetarë të vetë shalës. Nuk e kalonë kanë gjalozë në rësë në Mitrovicë më vendosë. Po, që ka po kjo lidi më në kurti? 300 frymë shqiptarë kanë vdekë për mëspelon, kanë gjalozin më vendosë në Mitrovicë. Kanë gjalozin bje konzullin? Rusë, po. Kanë gjalozin rusë. Po. Ashtu edhe kryeministri vendit. Ja, në. Kryeministri vendit. Ka bërë, veç në gjohë, veç në gjohë, veç në gjohë, veç në gjohë, veç në gjohë. Nuk të mu pajtu veç me gjohë. Birbir, kanë gjallozë. Nuk e kalon njësa më vendosë. Ma vendon inteligencën, sërëzisht. A kemë bërë të vendon? Kurse Albin Kurti, se kalon Radio Qishin me vendosë atë dhe më vendosë në veri. Pik, kjo është e. A kryte? Që une e kom... Barapeshue. A kryte? Pastaj, veç në altë. Kure është fjale për isa buletinin. E ka pik dopt isa buletinin. Ajë që jam shetë kësynin. Përbendja emrin, ajë që jam shetë kësynin. Quhët Kadri Veseli. Nuk është Kadri Veseli, pa është më thoqe. Jo, jo, Veseli, Veseli e ka parë. Ashtë më thoqe, më foli për ashtë më thoqe. Ashtë më thoqe, ashtë më thoqe, më foli për ashtë më thoqe. Po. Ka dëshiruar që eshët e isa buletinit të qënë vlorë. Po s'ka qenë vetëm dëshire, zotit Thaçi. Dëgjë, ta kemi diskutua, ka qenë...